60 vjet më parë u krijua teatri profesionist për fëmijë në Shqipëri, i vetmi vend në rajon që në ato kohë nuk ishte një të tillë. Si themelues i këtij institucioni njihet Xhemal Broja, regjisor, dramaturg dhe kritik teatri. Ishte tetori i vitit 1950, kur Xhemal Broja eksperimentoi shfaqjen e parë teatrale për fëmijë dhe 2 muaj më pas, Këshilli i Ministrave në ato kohë aprovoi vendimin për krijimin e teatrit të kukullave profesionist në Shqipëri. Kryusi i të pari teatr kukullave në vendin ton, i cili ishte një nga personalitetet më të shquara në fushën e artit dhe të kulturës në atë kohë. Ai ishte njëri me kulturë të gjerë, ishte njëri që zotëronte disa gjuhë, e njifte teatrit, ishte përvoj teatrit, ishte kritik teatrit, ishte dramaturg. Filloi të punoj me i pjesë të huaj që quhesh pralla e kombës e kohës sëmbur. Kjo ishte shfaqje pare eksperimentale që do bënë. Basi mbaruan provat, ata shfaqjen e parë e dhanë në salën e Akademisë Arteve. Atje salën mbush plot për plot në tepër me fëmijë të kopshteve, që fëmijë të kopshteve, me edukatorët, ishte edhe përfaqësues nga ministria, edhe disa njerëz të artit të cilët shkonin më tepër për kuriozitet, për të parë se ç'ishte ky teatr kukullash, nuk kishin më parë se çfarë ishte teatri kukullave. Dhe në fund fare, fëmijët e ndoqin me shumë mendje shfaqjen, dhe në fund, ajo që bëri më shumë përshtypje ishte se fëmijët u ngritën në këmbë, e aprovuan plotësisht të shfaqje, edhe me duart e tyre të vogla ata duart trokitën parreshtur. Dhe duart trokitje dhe tyre të vogla treguan se ky teatr u aprovua prej tyre dhe me siguri që do aprovoj edhe teatri i kukullave profesionist të vogël tonë. Ishin vetëm 12 punonjës që 60 vite më parë hodhën themelit e teatrit profesionist të fëmijëve për t'i hapur rrugën disa qindra shfaqjeve në këto 60 vite. Ndër të parët aktor përmendet Marta Burda, Eleni Plasari, Ana Akcira, Avni Resuli, Enver Dauti, Melpomeni Çobani e të tjerë. Kukullat e para u përgatitën nga Ndoc Kodheli, dekoret nga piktori Rok Dabërdaku dhe kostumet nga Veta Stilu. Skenograf ishte Rustem Qenani. Në këto 60 vite, teatri fëmijëve ka dhënë një kontribut në argëtimin dhe edukimin qytetar të shumbrezave, duke u shndërruar në një qendër të rëndësishme të kulturës së artit kombëtar. Një numër i madh i pjesës teatrale janë ballafaquar në shumë aktivitete ndërkombëtare, të cilat janë vlerësuar për originalitetin e tyre.